Fluturim të mbar. Është ky urimi që komandanti i avionit u bën pasagjerëve të tij para nisjes. Dhe së fundi, një urim i tillë nisi të bëhet edhe në gjuhën shqipe, në linjën e para aerore shqiptare ADA Air, linjë e cila u përurua para pak ditësh. Duhet theksuar që në fillim se inaugurimi i kësaj linje erdhi si rrjedhimi i thellimit të proceseve demokratike në vendin tonë, ku institucionalizimi i degëve të reja, të cilat më parë nuk kanë ekzistuar, shërbejnë dhe për integrimin sa më të shpejtë e cilësor të vendit tonë në Evropë e në botë. Drejtoria e Aviacionit Civil pranë Ministrisë së Transporteve i dha lejen përkatës shoqërisë së aviacionit ADA Air për linjën aerore civile me itinerarin Tiranë-Bari-Tiranë, linjë e cila funksionon 4 herë në javë. Nisja nga Rinasi bëhet në orën 12:45, ndërsa nga Bari në orën 15:45, në ditët e hëna, të mërkura, të premte dhe të diela. Kapaciteti i avionit prej 18 vendesh siguron një udhtim të këndshëm. Rinas, 27 shkurt 1992, ora 10:25. Avioni me flamurin shqiptar në trup shkëputet lehtësisht nga toka për të nisur rrugën mes kaltërsive të qiellit e të detit në drejtim të brigjeve puljeze. Në përpërje të delegacionit shqiptar që mori pjesë në ceremoninë e rastit, ishin dhe zotrin Ilir Mataj, ministri i transporteve, Bashkim Dino, drejtor drejtorie në Ministrinë e Punëve të Jashtme, përfaqësues të Ministrisë së Transporteve, të ndërmarrjes së alt transportit, të kontrollit të trafikut ajror, të ADA Air, si dhe të organeve të shtypit e të radio-televizionit. Nisur nga nevojët e pasagjerëve për të lëvizur, si dhe kërkesat gjithnjë në rritje, parashikohet që kjo linjë të bëhet e përditshme duke fuqizuar kapacitetin e saj fluturues me avion të tjerë. Megjithëse në hapat e para, qëllimi kryesor i ADA Airit është kryerja me cilësi të lartë e nivel bashkohor të gjitha shërbimeve, duke u nisur që nga ato aeroportuale e deri tek teknike për të siguruar pasagjerëve tanë dhe të huaj një udhtim të qetë e pa probleme. Për këtë, vëmendje është kushtuar për zgjedhjes cilësore të personelit pilot e inxhinierut teknik, si dhe atij të shërbimit. Është synuar dhe synohet drejt kompjuterizimit sa më të plotë e më të shpejtë të gjitha veprimtarive të kësaj linje, që nga perfeksionimi i ndërlidhjes e deri tek prenotimet. Përgatitja dhe perfeksionimi i personelit pilot është bërë dhe po bëhet në drejtimin e instruktorëve MNZ të aviacionit civil në Evropë. Ja, ky është qyteti i Barit, apo kryeqyteti i krainës së Puljas. Pasi lëm pas disa shtëllunga të bardha resh, ai shfaqet në ne buzdetit dhe me shtrirje të madhe. Fluturimi ton po i vjen fundi. Rrotat prekin tokën dhe avioni merr rrugën drejt vend pushimit. Përndër të delegacionit tonë, një nga salat e aeroportit të Barit, kishte dalë dhe presidenti qeverisë së krainës së Puljas, zoti Michele Bellomo, kryetarja e bashkisë së Barit, Daniela Mazuka, përfaqësues të aeroportit, gazetar e të tjerë. Autoritetet italiane i uruan delegacionit shqiptar miseardhjen, duke e cilësuar të veprimtari si një pikë tjetër afrimi mes dy popujve tanë. Në fjalët e zotit Bellomo, zonjës Mazuka, të ministrit shqiptar të transporteve zoti Mataj, u shpreh kënaqësia e përbashkët duke konfirmuar edhe një herë ndjenjat miqësore në mes popujve tanë.
Më pas, një vizit në qytetin e Barit, ku punojnë dhe jetojnë së bashku me popullin italian edhe vëllezrit tanë, të cilët gjendja e rënd ekonomike i detyroi të marrin detet. Të ktheheshim në atë dhe, më kujtuan edhe njëherë fjalët e Zotit Belomo, i cili theksoi se pulja do të përpiqet për herë që të jetë një fshinje e mirë për popullin shqiptar në kohët e vështira që po kalon. Rinas, 29 shkurt 1992. Sërish me smigjve italian, por këtë radhë në Tiranë. Në pritjen e organizuar përnder të autoriteteve të larta të Puljas, në ceremoninë organizuar me këtë rast, ndodheshin edhe ministri jashtëm Zoti Ilir Boçka, ministri ekonomisë Zoti Gjergj Kondo, sekretari Komitetit Ekzekutiv Pluralist të Rrethit Zoti Shaqire Zhvelaj, drejtori Drejtorisë Aviacionit Civil Shqiptar Valter Bedini e tjerë. Presidenti drejtorisë së firmës ADA, Zoti Marcel Skëndo, theksoi në fjalën e tij se ura e miqësisë mes dy qyteteve tona, qoftë edhe një augur i mbar për thellimin e mëtejshëm të miqësisë mes dy vendeve, duke nënvizuar edhe faktin e gatishmërisë dhe korrektesës së palës italiane, pa të cilën nuk do të ishte bërë i mundshëm ky bashkëveprim. Përshëndetën gjithashtu dhe zotrit Kondo, Rexvelaj dhe Belomo, të cilët dhanë vlerësime dhe konsiderata për ecurim pozitive në të ardhmen. Dhe urimi fluturim të mbar, ishte lejtmotivi tërë këtyre veprimtarive, të cilat do të shënojnë në historikun e aviacionit shqiptar një datë të re, ndoshta më të re, më optimisten për të ardhmen që aq shumë ndërrojmë.